Pasi durova lajmin e gjithave, kur kam qenë në shtëpi, aty kam shpërthy dhe kam shpërthyer jashtëzakonisht shumë keq. As e kam kisha dëgju veten time të qaja në atë mënyrë dhe me zë. Në ëndërr e sheh? Shumë, shumë, shumë rrallë. I ke mbajtur të zezat? Asnjë ditë, asnjë ditë. Asnjë ditë, as për maman, as për babain. Dhe as për Latifin. Nuk... Edhe ai që tradhton. Ai e bën, madje a ka mundësi të vishet sa më shpejt, të ikë sa më shpejt, sikur s'ka bërë asgjë, dhe e bën prapë mbas 3 ditësh, vë dhe kollare, edhe të bën edhe moral. Fëmijët, gjithmonë për ne, ne do na shajnë, do na, po. do, do na gjejnë të meta, ndërsa për shembull, qoftë se baballarët janë burra më të qetë, dhe nuk janë si t'thush të fort fare, ata, ata, ja se, ja se babi, ja se do përkëdhel babin, ose do bëj këtë, jo pse kështu, dhe gjithmonë dalim neve, dalim ne të fortat, rini aty ju se ju e përballoni vetë jetën. Për të ndjekur episodet e plota të intervistave, subscribe në kanalin Mirela Milori në YouTube.